Dashur bashkëqytetar, dashur bashkombas në Kosovë, e kudo na ndiqni, sot është një ditë e rëndësishme për këtë institucion, i cili duhet dëshmoj edhe një herë se Shqipëria nuk mund të ketë interes më të lartë, nuk mund të ketë asgjë më të shenjtë se interesat e Kosovës, se nuk mund dhe nuk do të ketë bashkëpunim të qëndrueshëm rajonal, një të ardhmen paqe të popujve tan, pa pranuar dhe dënuar genocidin serb. Ndër vite ka patur përpjekje të vazhdueshme për të manipuluar faktet, për të ikur të vërtetave, siç ka ndodhur edhe me raportin e Dik Martit. Një raport fake, tashmë është e qartë se pas tij fshihen strukturat serbe. Nuk është as pak rastësi që pasi krijua një tollovi të madhe në opinionin ndërkombëtar, në përpjekje për të ndryshuar historinë, hapi më i fundit, siç e ka pohuar edhe publikisht protagonisti, ishte planifikimi për eliminimin fizik të ish raportuesit të Këshillit të Evropës Dik Marti nga struktura serbe të sigurisë për të fshehur gjurmët e për të fajsuar sërish shqiptarët. Por e vërteta nuk zhbëhet dot. Ajo është shkruar një histori e dhimbshme të kombit ton me gjakun e viktimave të pafajshme të rëna prej genocidit serb në Kosovë, e po ashtu prej gjakut të rënëve në mbrojtje të shqiptarëve nga shfarosja. Lufta ushtrisë lirëntare të Kosovës ishte një luftë e drejtë përballë agresionit, genocidit, spastrimit etnik, krimeve kundër njerëzimit që regjimi kriminal i Miloševićit po kryente sistematikisht dhe në mënyrë të planifikuar ndaj popullsisë së pambrojtur në Kosovë. Askush nuk mund të barazojë viktimën me agresorin. Askush nuk mund të barazojë luftën e drejtë të ushtrisë shqiptare të Kosovës për dinjitet njerëzor dhe liri me masakrat dhe genocidin e ushtruar nga hordhit kriminale të Slobodan Miloševićit ndaj popullsisë civile të Kosovës. Lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës pati në krah të saj NATO-n me në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ishte një luftë e drejtë. Shqiptarët patën krah dhe mbrojtje tyre të gjitha vendet demokratike, sepse ndaj tyre po kryhej genocid, spastrim etnik dhe krimet mëçnjerëzore. Prandaj ky parlament, burrat dhe gratë me integritet, që nuk e fusin kokën si strucin në rër, nuk mund të kenë asnjë ngurrim për të folur qartë dhe fort dhe për të votuar. Makineria ushtarake serbe urdhëruar nga Slobodan Milošević ka kryer genocid, ka kryer spastrim etnik në Kosovë. 1600 persona janë ende pavarë, edhe sot që flasim. Dënimi i genocidit serb në Kosovë nuk ka për qëllim për të mbetur pengje të së shkuarës së dhimbshme, po për të hapur rrugën të ardhmes që nuk mund të jetë e paqë, as e begat për rajonin, pa u shëruar plagët e një lufte që shqiptarët nuk e kanë nisur, por e kanë psuar. Çdo qëndrim tjetër ndaj Serbisë. Sado të fshihet pas sokëllimave, gjuhës të shturur dhe banalitetit gënjeshtrave, është në fakt një amnisti ndaj një të shkuare që rrezikon të përsëritet nëse nuk pranohet dhe dënohet. Na takon ne, të jemi sot zëri viktimave të atij genocidi, të jemi edhe zëri i Kosovës. Në këtë mënyrë ne japim edhe më shumë zë në arenën ndërkombëtare të vërtetës hidhur të genocidit dhe të spastrimit etnik të kryer në Kosovë. Në këtë mënyrë jemi në krah të përpjekjeve të Kosovës për të mbështetur padinë që ajo po përgatit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.